Jo vetëm është pro-autonomisë e Luginës e Preshevës, por i kërkon Parlamentit Shqiptar krijimin e një rezolute. Unë ftoj Parlamentin Shqiptar të me një rezolut të mbështes këtë akt, natyrisht edhe një shprehem në këtë kuadrë. Kuadrin e konventave europiane të autonomisë lokale dhe rajonale, në kuadrin e konventës europiane për minoritetet, në kuadrin e kushtetutë Serbisë, rubrikë në cilën ata jetojnë. Por, duke patur në qendër interesin kombëtar të shqiptarve, që sipas ish-kryeministrit Berisha, është konsolidimi këtyre kufive. Në mënyrë të prerë, nuk mbështes asnjë kërkesë për ndryshim të kufive me dhunë. Që të gjitha në kuadrin e konventave europiane, në kuadrin e kushtetutë Serbisë. Dhe u them miqve tanë atje, duhet jenë të kujdesshëm, se nuk mund të jemi në asnjë mënyrë në sintoni, në asnjë rrethan, me ndonjë dëshirë të nacionalizmit serb. Ish-kryeministri Berisha këtë kërkesë mbështet në pasojat e sjelljes së autoriteteve serbe. Shqiptarët e Preshevës, shqiptarët e Luginës, janë absolutisht qytetarët më të shtypur, më të diskriminuar, më me pak të drejta në Europë. Ata lufton për të drejtat e tyre. Një marrëveshje u arrit midis tyre dhe qeverisë serbe, e ndërmjetësuar nga NATO. Qeveria serbise ka shkelur nen për nen dhe pik për pik marrëveshjen. Autoritetet serbe kanë ndjekur dhe ndjekin një politikë konstante të spastrimit etnik. Dy ditë më parë, shqiptarët e Luginës së Preshevës shpallën autonominë e tyre, një reagim ndaj të drejtave të mohuara nga qeveria serbe.